shajt, Fajer. Po të shajt, më çam të të bëmë, moj. Po është Nëse pyetja kam pa mos. Sinqerisht mos më shaj se më ki shajt, po mos më shaj. Sinqerisht më ki Bukur që Ti ke më pas. shajt, pa të bukur E. gjo, a? Pra ke hunën. E. Ha më të vëllai, ç'a bën, si kalove? E. Ka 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 ki ki ki. Pak. Ka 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 ki ka ka bukur më pasha rëp kanë bë der femnë sot. E bukur jam konë Ku gjithën. shkosh ta? Ku do shkosh ta që kanë ly? Kur ka, vet, lyna qëto ne. Po sa do A rre nuk kuksioni bulojnë. rëp. Ja shpërndoj pak live nga gjithë kuksioni. Pse sa do ardhi me me ma zerë pidhi me lek? Për je, ka i pidh, ha dëgjej edhe. Që ki bani sa në zemër? Kur gjo s'kam bo hiq. Te qa ke bo? E, pas ja kap gripi edhe ty, a? Do ta hëngsha gojë. E hëngë shkritë e tanë. Të me zemër nuk keni për shembull me pas në lidhje me dikan, kam pas gjithmonë rri kështu e privatizume. Të rrit zoti respekt o vëlla. E, pse nuk lidhesh o zemër, lidh na bash, a kupton, ndash ditor, ndash javor, ndash mujor. Ta të bënë motër me të futur në dorën. A ke më Instagramin që ke pas? Po që ato e kam? A ke telefon tjetër? Po pse? Po, Që të të çoj një gjë, një sekond. në, në qka me qu? 30 vetë si kam, po i kam 200 vetë. Sa hina Sa live? po prej meje, e. Jo, pe- prej vetës tem më bë, nëse unë sot hi live i bëj 200 vetë. A më shok. Kështë me rikon pa, se jo Kush e pa ke? pa majt live-in mu. A ke Ina? Ina Muriqi dhe. Muriqi, Ina Muriqi, Muriqi, a? Po. Njerëz që jam ju po. Unë e i vla me lujt me ta këta i në fillit. Like edhe share o njerëz. Ha, a të ka ardhur mesazhi? Jo, tani e shoh se valla do të më hi në Instagram tani. Po mirë pra të ka ardhur, por që të dole, o, në shive. Po jo, s'du me pa një herë, nuk jo me obligu me me dalë pi live-it me pa mesazhet e tuja çka shkruan ti në Një Instagram. sekond më një shive, se të të hangër, budale. Qartë. Ti jam smut për Një sekond shive. Jo, ku me di ta, Ha? ku me di qa ke shkretu. nuk shkoj dhe po. Po shive po Allah. Jo, vallai nuk më me mbyll live-in se më bëhet pauzë Po dhe i zemër, po vetëm hyke mesazhi, më ja shef direkt. Po nuk Nuk më e pse pa. ma mbyll. Pa e mbyll. E që s'po djenë marrë me qua si sene. A e po se e kam. Ta marro, krejt, ta marro zoti fytyrën o idiot. A e po se e kam e To zemër. kam intereson blok e ki. Blok, Eh. blok, blok. Mos më ba blok e zemër. A, a pa zoti risk. Ti e Ama dhe ki. vite tjera më të Nuk bukura. më intereson, mos më blok më ta bo, blok. Far budalle, far luke. Sa i Ai qa nuk, nuk ka konë që 100%. Ej, më Ka shënë dhe- e gojën, mos fol pa lidhje. Ha? Apo lunë si njeri se s'kom nerva me u degeneru që shem mësu ti. Që shumë të të bo, moj. Po mos më fal na i sen na i fjalë që ki zakon. Ku e Ja. ki femnën? Atë pas kalon femna, a pëshën se ti budalli të kalon femna. Atë Nuk pas s'kalon kalon. po Allah, unë e kam Valla lënë atë pas vetë. kalon, valla, ata pas ka rras. Ku i ke pyeti krejt. A e kalon Nuk ka njerëz lejo. femna që të lyna Që të si kam pas, Njerëz që mos të si fal kam kur pas, i gjo, kam mos lënë fal. zemër. Njerëz a e kalon femna këto, a kallzon Pa mi shaqit kafe, pa shaqit kafe. Po, Anglesin e kam lënë. Po, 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 Erikën e femna kam e kalon lënë. këto. Atë Kosovare Sepse që e kam ti është pas, budall. atë Kosovare që e kam pas në Bruksel se s'njifen TikTok ish e kam lënë. Zyshën e lash vet, pa shaqit kafe, më bëf kancer. Jo, që ato që je dojë Ah. Ai si e kam bo ujnën e motër. Ajo ty të pas kalon për rren, se tha ky budall tha u sill ke keq me ta, ajo sill keq me ta. a? E, ja, po, si ish, kush di sa ja kam ma bo qatë video. Po valla blok, më njëherë ku më ta bo në Instagram. E po në herë një tonë që është pa shallojnë. Të kam interesant, hajt. Në rëp të motra ti as si es ke po që është Të kam vyn, të kam vyn, nuk o kam vyn, mo, nuk Ne kam po gata. Nuk po vyn, nuk Që po bëj vyn. litarin. Ah, Çfarë nuk nuk më vyn, mu më vyn mashkulli që ka men, jo Rëp që ka që kam dek familja, qështu, e moj qështu e bëj qështu. A po rrenin si njeri se mos më qartë. U tërpu këtë në në Do shtu modër. më interesu qysh je ti. Rëp dytë kap me koka jo është për qit kafe ka mot shparë si mishte rrit. Shalla të Tek mesin fë. familja ishte bo gur e ka po dytë kap me rëp të mota dilte koka. Nuk po thom këtë koka po dilte. A iku kjo varikarin. Nuk po thom këtë këtë ma llogit po koka dilte një çik i pjesë që ka që jashtë.